Edhe pse Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut po humbasin kohë të çmueshme për shkak të bllokimit të negociatave, Unioni është ai që po humbet në të vërtet. Kështu u shpreh kryeministri Maqedonas, Dimitar Kovacevski, duke shtuar se zvaritja e procesit po vënë në pikpyetje besueshmërinë e Bashkimit Evropian dhe po i hap rrugë ndikimit të palëve të treta në Ballkan. Për shkak të mos miratimit të kornizës së bizedimeve, Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria po humbin kohë të çmueshme. Por pyetja më e madhe është se çfarë po humb Bashkimi Evropian në këtë rast? Kredibiliteti i BE-s është vënë në pikpyetje. Kjo situatë inguron dhe rrit interesin e palëve të treta për rajonin. Nëse BE-ja tregon mos prezencë ose dobësi në Ballkanin Perëndimor, atëherë palët e treta do të kenë më shumë mundësi që ta plotësojnë të boshllëk. Shkupi sipas Kovacevskit mbetet i angazhuar për të gjetur një zgjidhje sa më shpejt me Sofia. Integracionet në Severnë Makedoni. Ndërtojmë miqësi, jemi të përkushtuar në gjetjen e zgjidhjeve të pranueshme për të gjithë. Në këtë frymë Maqedonia e Veriut ka ndërmarrë të gjitha hapat për zhbllokimin e procesit të zgjerimit të BE-s. Dialogu me Sofien mbetet konstruktiv dhe shpresojmë për një zgjidhje sa më të shpejtë. Ndërkohë, duke komentuar nismën Ballkani i hapur, kryeministri Maqedonas tha se është një hap i rëndësishëm për bashkëpunimin rajonal.